Përshëndetje miq! Mirë se erdhët në serinë tonë të intervistave. Tematika për sot është leximi. Ai i cili fiton lojën fiton një sticker ekstra. Shihemi! Cili është libri juaj i parapërshyer? Okej, ndonjë autor juaj i cili më pëlqen shumë për të preferuar? Frekuentoni shpesh bibliotekën e qytetit? Shkoj te biblioteka e shkollës shpesh. Shkoj Huh? What? Oh. Okay. Përshëndetje vajza, si jeni? Mirë, faleminderit. Atëherë kemi një pjesë të vogël e cila fillon me parë një lojë të vogël. Dhe që ka të shumë të vogël, e cila është nëse këtoni lojë, të vogël. Okej, për në pjesën e parë, atëherë cila është libri që kemi lexuar? Ne të kemi parë në Mbarova për ditë të profeti nga një autor amerikan libanez, në temë se Seymour Hersh. Përgjigja marrë të duash, okej? Pyetja për të keni frekuentuar bibliotekën e qytetit shpesh ose herë me fundit ku ka herë të fundit? Kam frekuentuar bibliotekën e shkollës. Në cilin jam në Bangladesh. Jo, nuk e kam frekuentuar për 2 vitesh, po përpiqem ta ndërtoj vetë bibliotekën time. Okej, sipas rezultateve tona për herën e dytë, ju sigurisht fitoni nga një libër secila. Dhe sipas rezultateve tona, sigurisht dalim që vajzat janë intelektuale. I'm failing all my classes. No! Cili është libri i fundit që keni lexuar? Libri i fundit që kam lexuar është Meri. Cili është libri juaj i parapëlqyer? Libri im i parapëlqyer është Princi i Vogël. A e frekuentoni shpesh bibliotekën e qytetit? Ndonjëherë me rast. Në bazë të përgjigjeve tuaja, ju e fituat lojën tonë dhe meritoni një çokoladë. Përshëndetje djalë. Mirë. A keni gati të një intervistë? Libri juaj i parapëlqyer? A e frekuentoni shpesh bibliotekën e shkollës? Po. Në bazë të përgjigjeve tuaja, ju e fituat lojën tonë dhe meritoni një çokoladë. Shumë faleminderit. Përshëndetje vajza, si jeni? A keni gati për një intervistë të shkurtër? Cili është libri juaj i preferuar? Mund të bëjtë një pyetje tjetër? A shkoni te biblioteka e shkollës? Bravo, duke qenë se ju jeni vajza shumë të mira dhe përgjigjes shumë bukur, ju meritoni nga një çokoladë. Urdhëroni. Hajde.